Kur më parë një shkollë nuk është dukur kaq e shëmtuar, fëmijë të veshur me të zeza, klasa të boshatisura, mësues të shokuar dhe të përlotur, të gjithë ndjehen përgjegjës. Ngjarja e dhimbshme që ndodhi në Gramsh ka shokuar banorët e këtij qyteti, por më rënd është përkujtuar në shkollën 9-vjeçare Aslan Shahini, ku mësonte 15-vjeçari Fation Bici. Me lot në sy, shokët thonë se ishte djalë shembullor dhe nuk shkaktonte sherre apo zanka. Jo, Fationi nuk ishte ndonjë problem ndonjëri. Fationi nifet si çuni mirë, shembullor nuk merrshëm me sherrë dhe me zanka. E kisha shok ngushtë, djalë shumë i mirë, nuk përzihej me gjërat e këqija. U ndjeva shumë keq sepse ishte një djalë shumë i mirë. Papa shumë i prekur. Më vjen shumë keq. Djali vetëm me dy motra, Fationi, paradite ishte në shkollë dhe pasdite punonte për të ndihmuar familjen. Në një zënk mes kushuririt të tij dhe disa adoleshentëve të tjerë, Fationi bëri atë që se bëri asnjë i rritur, ndërhyri të shuante sherrin, por fatkeqësisht mbeti i vrarë. Drejtoresha e shkollës u shpreh se i ndjeri ishte fëmijë i mrekullueshëm dhe vinte nga një familje e mirë. Ngjarjet mersisht e rëndë, jo ngjarje rëndë. Ne kemi çudi nga momenti që ka ndodhur ngjarja që nuk u mbledhim dot veten. Fationi ishte një djalë mrekullueshëm. Ishte një djalë që vinte nga një familje mrekullueshme, familje tetë përkushtuar për mbarvajtjen e fëmijëve në shkollë. Madje para pak kohësh ata tërhoqën letrat nga shkolla për t'i marrë fëmijët dhe për t'u larguar në Greqi. Dhe biseda e parë që kanë bërë edhe me prindrit, edhe me stafin tim ka qenë që sa keq më vjen që po na ikin këta fëmijë kaq të mirë. Por fatmirësisht dhe fatkeqësisht për Fationin, ata nuk u larguan, do të thënë anulluan largimin në Greqi. Dhe Fationi mbeti këtu për të ndodhur kjo që ndodhi. Ndjes. Përgjegjësim të gjithë. Jam unë. Jeti. Është familja. Shoqëri. Përgjegjësim të gjithë dhe unë këtë po vuaj sot. Pse nuk mund ata parandaloj, pa çka që ndodhi jashtë shkollës, pa çka që ndodhi në lagjë. Të gjithë ne jemi përgjegjës. Të gjithë ne që ndoshta nuk të gjithë jemi përgjegjës, pa preshtim. Ne jemi gjatë gjithë kohës në vigjilen dhe vëzhgues nga mëngjesi dhe deri sa përfundoj mësimin. Nuk kemi parë problematika që të arrini deri në këtë situatë, nuk kanë qënë problematik. Vërteka është që Marok është i lëvizë që Marko, por jo që të kryonin situata. Përgjegjës sot jemi të gjithë ne, sa do e kemi bërë punën në çdo kohë, kemi qëndruar në çdo moment për antyre, por ndodhë që gjatë jemi të gjithë, qoftë ne, qoftë familjarët e tyre, qoftë mosha e adoleshencës që sa vine po bëhen të pabindur dhe jo të dëgjushëm. Ndaj 4 adoleshentëve nga fshati Curunj është marmasa e arrestit. Atyre ju gjetën në cilësinë e provës materiale 3 thika, 2 doreza hekuri dhe 5 telefona. Familjet kanë kërkuar ndërmjetës për të shkuar në shtëpinë e Fationit, por ngjarjen e rënd nuk ka pranuar ta ndërmjetësoj askush.